Gjensila dhe Besi janë bërë prindër për herë të dytë marrjen e jetë Amen. Gjensila dhe Amen kanë shkuar në shtëpi dhe aty i priste Aika dhe një surprizë shumë e bukur nga Besi. Në pamjet e publikuara nga vetë këngëtarja shihet shtëpia e mbushur me tullumbaca dhe një pankartë ku shkruhet ditëlindja e vogëlushit dhe fjalët: "Mirë se erdhe në shtëpi Amen. Bota në krahët e mi", shkruan Gjensila.